kë pengon dot. Një gazetar, nëse ka marrë një provë, me ligjin e medias, me kushtetut, nuk ka të drejtë të thotë burimin e informacionit. Këtë tha dhe gjykata kushtetuese. Pra, e quajti të jashtëligjshme, të vitë marrë sendet, të sekuestroj sendet dhe materialet e tua të punës, ti mund të kesh dhe familjen, mund të kesh edhe materialet e tua të privatësisë, dhe për një material ai të filloj hetimin. Pra, kjo gjë u quajt shkelje, dhe kjo faktikisht është shkelje. Një gazetar është gjithmonë një hap përpara të strukturave investiguese hetimore. Kjo, me fjalë, është pushteti absolut në të tërë botën pjesa e medias. Kështu që unë e them që në këtë pikë gjykata kushtetuese vendosi në vend dinjitetin e gazetarit dhe të medias në përgjithësi për mos ta anatemuar me materiale të cilët e stimulon për ta goditur apo për t'i mbyllur gojën. Pra, SPAK-u duhet të rregulloj formën e regjimit të brendshëm, të mos daljes dhe rrjedhjes së informacionit të brendshëm, pra ata të kenë një auditin e tyre, të kontrollojnë strukturën e tyre nga brenda, gjë për të cilën edhe vetë zoti Dumani e ka shprehur disa herë këtë, dhe e ka shprehur në disa konferenca shtypi, që ne kemi probleme të brendshme, jemi në hetim, por që ata deri më sot nuk kanë zbuluar asnjë gjë. Dhe ajo për të cilën ndodhi me këto emaillet e këto të gjitha, edhe unë sot mund të tentoj të futem te emaili njëri. Kjo është lotra ime. Nuk mund ti ta marrësh dikë tjetër që gjen një dobësi në një sistem data që të marri informacionin dhe ta hedhi. Por nëse juve nuk e keni të siguruar, atëre i bie që sistemin operacional, data nuk e keni ju në rregull. Atëherë, unë e kam ndjekur këtë proces se ke qenë në gjykat nga fillimi në sidomos gjykatën kushtetuese të gjitha seancat. Vlerësohet një vendim historik për lirinë e mediave. Përse? Vlerësohet që është vendimi më i rëndësishëm që ka marrë gjykata kushtetuese pas vendimit për anullimin, hedhjen poshtë të marrëveshjes së detit me Greqinë. Sepse ka vendosur një normë, si thua, që kishte interpretime të ndryshme në Shqipëri dhe mund të kishte edhe një lloj abuzimi, si thua, nga organi i akuzës në raport me cënimin e lirisë së mediave. Pikë së pari duhet ta sqarojmë për publikun që ky vendim nuk është një imunitet për gazetarët. Dhe statusi i gazetarit nuk është një lloj privilegji dhe imunitet për të kryer një vepër penale ose për të bërë paligjshmëri. Edhe nëse një gazetar e nxjerr një informacion sekret për cilën ka një vendim ndalimi, mund t'i vijë momenti që ti sekuestrohen. Prit, të lutem se e kam ndjekur nga afër, të lutem tani ta shpjegoj. Si u bën në fazën e parë, thua. Prit tani ta shpjegoj se do dalet edhe vendimi, të lutem, se e kam do dal aty ku mendon. Mund ti sekuestrohen telefonat për gjetur burimin, por vetëm nëse ky është opsioni i fundit dhe mjeti i fundit për prokurorin dhe kur mund të kjo gjë, pra kjo ndërhyrje në jetën në telefonat e gazetarit, mund zbulohet ose mund parandaloj një krim të rëndë. Çka ka ndodhur në rastin e Elton Qynës dhe pse gjykata kushtetuese rrëzoi SPAK-un. Elton Qyno nxori disa komunikime në Sky ECC, të cilat besohet që i dispononte dhe SPAK-u, por që nuk ishin kthyer në një dosje penale, ose mbase nuk kishin ndërmend as i kthenin në një dosje penale, por kishte edhe disa komunikime që vinin në dyshim besueshmërinë e dëshmitarit të penduarit të drejtësisë Nureddin Dumani. Dhe arsyeja sepse gjykata kushtetuese i gërxoi veprimet e SPAK-ut dhe të gjitha vendimet e gjykatës së shkallës së parë, të apelit dhe gjykatës së lartë, që legjitimuan kërkesën e SPAK-ut për të ushtruar kontroll dhe për të sekuestruar telefonat Elton Qynës, është arsye sepse kjo nuk ishte mjeti i fundit që kishte në dorë SPAK-u për të zbuluar nga kishte rrjedhur informacioni, por ishte mjeti i parë që cënonte
lirinë e medias sepse ekspozonte burimet e gazetarit dhe ekspozimi i burimeve të gazetarit sipas gjykatës kushtetuese cënon lirinë e mediave. Pikë së pari, SPAK-u duhet kishte hapur një procedim penal, që e ka hapur procedimin, po duhet kishte caktuar një prokuror tjetër për ta hetuar të rrjedhje informacioni dhe nuk mund të hetonin prokurorët e vetë çështjes që dyshoheshin që mund kishin dorë në rrjedhjen e informacionit të hetonin veten e tyre. Dhe ky ishte një paradoks që te gjykata kushtetuese u konstatua. Pra, e pyeti, ju keni kryer veprime hetimore ndaj vetes tuaj nga një prokuror tjetër para se të shkoni te gazetari, sepse gazetari është mund t'ja ketë çuar një prokuror i SPAK-ut. Se gazetari ka një burim nga i ka marrë, sepse nuk është vetë, nuk prodhon vetë informacion. Dhe rezultoi që këta ishin turrur direkt